Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, kemi filluar përsëri sekondat e emisionit ton të përjavshëm Meridian 19. I ftuar i mbrëmjes së sotme është Zoti Muharrem Aga, kryetar i shoqatës i ardhuri, njëkohësisht kryetar i bordit Shkolla e Bashkuar Dom Nikol Kaçorri në ishkënetën e Durrësit. Pra, siç e kuptuat, është përsëri rruga e mundimshme drejt integrimit për kënetën e Durrësit. Tema e Meridianit 19. Zoti Aga, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e Adrianet. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Faleminderit për ftesën. Ju jeni përfaqësues i komunitetit Hasjan, ndoshta më i vogli në ishkënetën e Durrësit. A keni dhëna sa banor me origjinë nga Hasi banojnë në ishkënet? Unë, si mas një statistike që kam, mendoj se janë apërsisht rreth 200-250 banor që banojnë në zonë e ishkënetës dhe në qarkun e Durrësit mendoj se apërsisht 500 mund të jetë numri këtyre banorëve që vijnë nga rreth i Hasit në zonë e Durrësit. Cila mendoni se është arsye pasi nëse shohim ka shumë tropojan, ka shumë mirëditor, ka shumë përmetar, ka shumë korçar, pogradecar, gramshot, pse ka që pak banor nga Hasi kanë në mbëritur në Durrës? Atër unë mendoj se Hasi është një vend i pasur me blegtori, një vend që është i bekat nga ana e prodhimeve të frutikulturës, dhe mendoj që Hasi ka preferu me mirë që të preferojnë Hasin, por që një pjesë e madhe Hasit është dhe një migracion. Po të thush dhe nuk ka familje në Has që mos ketë një ose dy antar të familjes vetë në migrim. Në Angli, në Itali, shumica madhe atyre jetojnë në Angli. Dhe me të ardhurat e tyre ato kanë ndërtu jetën Has fare mirë, sepse aty kanë pasë themelet e gjyshërve tyre, kanë ngritë dhe themelet e djersin e fëmijëve të tyre. Dhe mendoj që kjo ka qenë arsye që ato nuk kanë lëviz një pjesë e mirë asjanë. Dërsa pjesa tjetër që ka lëviz, me shumë sakrifica dhe ato, kanë lëviz, unë banoj në ishkletën Durrës 15-16 vjetë dhe e mendoj fillimet e pare se si ka marrë dhe unë vetë personalisht kam ndërtu një shpi barak në kuptimin e fjalës me plasmas, me tërnit mbulume. Mania vetëm të vim Durrës se do jetoj më mirë. Por një laf thua që punëtori jeton dhe në shkretirë, e ndërton jetën dhe në rrasë gori, së shumë në atje. Edhe këtu nuk ishte në një vend i begat ku shëti, në knetë funda ndërtuar njerëzit, por që jo që është vend i pabanushëm. Njerëzit shumë shpetë e gjetën vetë në tyre. Dhe në knetë para 15 vitesh, kishtë ndërtuar vetëm barake. Në pra të sopa, lëndina, shkëshëngel. Gjikush e rralë familje kishtë ndërtu me bloqë apo me tullë. Ju përveshën punës dhe sot në knetën e Durrësit ka vila peskaqë. Dhe mendoj që janë 2 ose 3% që jetojnë barake. Me një sakrificë të jashtëzakonshme, me një mundi pa parë, unë mendoj që jo vetëm komunitetet asjan, po tropojan, mirëditor, pukjan, kanë tërgu vlerat e tyne si punëtor, si njërë që kanë ditë të gjenë vlerat e tyre dhe bashkëpunimi tyre, bashkëndimi punës mes komuniteteve të ndryshme, sepse aty nuk është se erdhen 10 familje asjan dhe zunë me një vend aty dhe gjithë e gjune për bashkë. Një familje asjan, aty apër ka i mirëditorë, që këmë të dhej ka një mozaik i vërtet. Një mozaik i vërtet. Dhe të shpia që i kanë ndërtu, i janë mundu që të ruin infrastrukturën e rrugës,
tuajtit, të dritave, që t'i lënë mundësi dhe të tjerëve dhe një të ardhme që aty të lagjë atyre të ndërtohet një rrugë, që t'kalojë një zjarë fikse, apo dishka t'ilë. Dhe mendoj që deri tashi kanë kontribuar shumë për jetën e tyre. Dhe mendoj që po e arrin qëllimit. Me gjitha të, Zoti Aga ju thatë si janë ndërtuar palate, vila shumë kaqe në Ishkënet, por kanë qenë investime individuale. Ato ëndrat të cilat ju mendonin se do të gjeni të realizuar në Durrës, tashmë kur kanë kaluar gati 20 vjet nga ardhja juaj në Durrës, a besoni se janë zbehur apo do të realizohen ndonjë ditë apo nuk do të realizohen kur? Dgjoj. Njeriu duhet të jetë optimist. Ne kur nisëm për të ardhur në Durrës, ne e dinim se çfarë na priste. Ne e dinim se nuk do ishte shesh me lule. Ne e dinim se nuk kishim shtëpi të ndërtuame. Dhe të gjithë morën parasysh këtë sakrificë. Dhe arritëm këtu. Por që ndodhë? Në kohën kur arritëm ne këtu, Kneta ishte batak fare, bald fare. Më e mend një kanal nga mbi kalimit që është bërë rruga re dhe vjen Durrës, 15 metra hapësira kanalit për dy anë bald e madhe dhe as traktori me zinxhir nuk kalon të datë. Dritat i merrim në shkozet me një fjeteli, se cili për esapën e vetë dhe për qefën e vetë. Ujtë të pishëm të ure dajlanit, se cili për qefën e vetë dhe për esapën e vetë. Nuk ishte dorë fare, fare. Shteti qoftë përsi lokal dhe i qendror. Sepse ishte dhe fillimi dhe ato nuk ishin, nuk ve falin të kështeti, sepse ishte një diçka që s'kishe ku të hedhje, ose du t'ishi i projekt, se çfarë do ndodhë këtu. Me kalimin e kohës, u bë kjo rruga për mes Knetës që po thush e zbukuroj. I dha bukurinë e vetë, aksi kryesor. Dhe po thëmë që aty, përveç atyre mushkojeve ati asaj balte, u punësun me qindra vetë, që kanë hapë biznes e tyre, që kanë punësu të tjerë në biznes e tyre, dhe për mu ishte një arritje e madhe. Me vonë, u bë një investim në ujtë e pishëm. Nuk them që është mbulu gjithë Kneta me ujtë pishëm, por ama 70% e kanë ujtë pishëm në shtëpi. Gjithashtu dhe dritat u stabilizuan, një pjesë e mirë Knetës kanë kabinet elektrike, kanë linje elektrike që u shkon në shtëpi, dhe këto dy gjërat kryesore që u mbulun, flas një pjesë e mirë e zonës ish Knetës. E kam rrësu një hektar vend, e kam rrësu me tel me gjemba, dhe kur mirë erdhi me sorosin aty dhe sot, këtu do ndërtohen. Pasaj kemi prish, vullnetarisht, ca kacore që kështë zanët vendi për të bërë shkolla, kemi prish dhe mura vërli aty, erdhi sorosin dhe investojët shkollë, ku sot dash dhe u bëdhe gjimnazin gjitë në këtë shkollë. Pra u bëdhe një sakrificë aty nga nga jonë që u mendu, që këtu duhet tjetë një qendrë, duhet tjetë një shkollë për këto komunitet, u mendu që para 15 vitesh për atë vend aty. Që mos ishe mendu në atë kohë, nuk do ishte ajo shkollë sot, që u shërben gjithë ati komuniteti dhe për mua është një mrekulli që e kemi ne atë shkollë bashkuar, gjimnazin dhe shkollë në ndjeqarë. Që është me gjitha parametrat. Ju e thatë bukur një mrekulli, por në gjykimin tim si gazetar, duket një oaz i gjelbër në mes të shkretirës, po. Pasi kemi një pafundësi kilometrash rrugës të pasfaltuara, një rrjet skandaloz kanalizimesh e të tjera. Po. Pikërisht tu duhet të ndalesh e pak. Tashi, janë dy rrugë paralele që qënë të këto dy shkolla. Eshtë në formuja jo. Dhe 500 metrë ka njëra dhe 500 metrë ka tjetra dhe 200 metrë rruga që t'lidhë me dy shkollat, bën 1 km, po thëmë 1 km e gjysë. 10 vjetë, nuk kam lënë kujt pa i trokit në derë për atë segment. Qoftë bashkisë, Durrës, qoftë qeverisë që iku. Sepse aty është një shkollë ku kanë mësuar edhe mësojnë 1300 zanës.
dhe 1300 zonë të vinë në bardh dhe mos gjendet një fond për 1200 metra rrugë është turpi I Zotit. Tashi ne jemi në periferi të bashkisë. Tashi ne nuk kemi dalë për të zjerë se kush ka fajin për këtë rrugë, e ka bashkia Durrës apo ka pushteti qendror që iko apo pushteti qendror që është sot. Aty tashi për moment është bërë një projekt. Është bërë një projekt me sa di gjithsesi bashkia Durrësit prej 4 mandatesh menaxhohet nga e majta. Absolutisht për mua ajo rrugë që ngelet që 10 vjet që është hap shkolla aty, për mua ngelet një shqetësim I madh. Aty nga muaj shtator dhe deri në muajin mars, kalamajt nuk e di se si kalojnë për çytë ajo shkollë. Pra investimi I shkollës është I pavlerë nëse për qark saj mungon infrastruktura. Madomenia që është fut në projekt dhe me sa di ka marrë fondi zhvillimit, projekti është bërë I gatshëm, kështu jemi interesuar se të bashkia dhe na kanë thënë që mendojmë që do fillojnë në shtator dhe po të bëhet ajo ai segment rrugë, ajo vërtet e shkollë ka super vlera. Sepse ajo shkollë ka një numër të nxënësisht të ardhur nga gjithë komunitetet dhe ka një staf pedagogjik që shkon numri të 70-ta dhe vërtet është një shkollë që mje për të rasit falenderoj qoftë drejtorin asaj shkollë është këtë qimësesi qoftë kolektivin e atyre mësuzve që vërtet janë mësuz kualifikuar dhe mësuz që japin kontribut qoftë nga ana financiare për ta mirëmbajtë shkollën nga ana financiare e vetë mësuzve që mendoj ata ja vlen për t'i falenderoj. Por rreti kanalizimeve, sa problem është? Rreti kanalizimeve është shumë problem. Është shumë problem rreti kanalizimeve. Mendoj se edhe te kanalet dytësore, këta që unë kanalet dytësore që qërkullojnë për mes knes, një përgjësi e madhe bjen edhe të kë komuniteti. Ne du të gjem vetë vetën dhe komuniteti du të bashkëpunojmë me njëri tjetën dhe po të bashkëpunojmë me njëri tjetën, përveç se bëjnë një punë të mirë aty në komunitet, por mendoj që ngrenë zërin dhe për ma lartë. Pra, duke bashku me njëri tjetrin, ngrenë zërin gjithë bashkurat dhe bashkia dhe pushteti qendror. Dhe duke bashkëpunu dhe në komunitet vetë, personalisht, mendoj që unë do bësha thirrje që se cili të gjenë një zgjidhje, sepse një banor ka helljuar, si për aty, një banor tjetër mund këtë bëllë një ndërtim bi një kolektor dytë. Pra, janë sa gabime që edhe ne I bëjmë vetë, a kupton, nuk duhet në tërtosh mbi një kanal gjithësor. Dhe pastrimi atyre kanale bëhet shumë problem pasaj në kohën kur binë shirat. Dhe pasaj familje të vërtet ngrenë shqetsimet familje tjere që ne u përmbytëm. Këtu dhe tjetë bashkëpunim i komunës, bashkëpunim I komunitetit, bashkëpunim I policisë bashkiake, për të pastru këto kanale, për të lirun nga këto ndërtimet palishme, Se nuk mund ndërtojsh një urë ti, se ke shpinë aty, se do hapshi dushan aty ti, nuk mund ndërtojsh një urë, pa pas një gjenjerë, sepse ato piketat dhe kalimi ujtë ka një velpë caktuar dhe nuk kalon dotaj, që ose ne do blokojmë. Du tjetë më ndërgjeshëm komunitetit dhe qoftë të mirëmbajtja, nuk do të thëmë që komunitetit duhet të ndërgjeshme të mirëmbajtja e ambjentet veta, sepse këtë duhet të bëjnë bashkia. Bashkia ka përgjësit e veta, qeveria ka përgjësit e veta dhe ne duhet kemi përgjësit tonë. Mirëmbajtjen, si kur mirëmbajnë shpinë, mirëmbajnë më bordet, mirëmbajnë mundësisht dhe kanalën, aty që kemi afër shpije. Dhe nuk mund dalë një banor nga shpija direkt, kam pasa herë dhe hedhë, merë qesën aty për shku në punë dhe hedhë në kanalë dhe I ke marë I punë. Me gjithë unë kam bënë re shpesherë që në teritorin I shkënetës mungojnë koshat e hedhës veturinave, pasi bashkia nuk I ka instaluar. Mungojnë, totalisht mungojnë. Unë di që vetëm janë tre koshat aty të shkolla që logoritën për mbledhën në këtyrën veturinave. Po distancës kilometrike nga njëri koshat e tjetëri. Distancës shumë largë. Dhe banori fund I bifjallë që ka 500 meta rrugën kryesorë për të hedhën veturinat, po prap I bje që ta ketë shumë largë. Mendoj që këtë duta Aty është një rajon I bashkisë, që ata përmendjen tem duhet ta menaxhojnë më mirë situatën që ta ngrejnë atje ku duhet. Dhe ne si shoqata jemi munduar që të ngrejmë problemet e këtij komuniteti, qoftë në bashki dhe qoftë në pushtet qendror.
por që du të them që shpresat janë të mëdha se ne do arrim atje do arrim qëllimin tonë. Qëllimi jonë është që të integrohemi sikur një dorsak që është 100 vjeçar. Dhe biles, një takim para 10 vitesh kishim diku këtu te Repogjati, ku është ky hotel Repogjati këtu. Një intelektual ngrete flet aty në diskutim dhe thotë që kur ngrete thotë shtëpin këtu thotë, më thanë ta dorsa ku ngrete burrë në fund bosë këtu. Ora ju nuk kuptoni thotë që hyrja dursit është këtu, nuk është atje dursi ku jeni ju. Dhe unë mendoj që një të ardhmë shumë të shpejt, jo hyrja dursi, po qendra dursi duhet I shkneta. Sepse aty nuk po them sot, po nuk do rrinë ato rrugë 4 orë ashtu si qenë, por që me ndihmën e pushteteve, se ata nuk do rrinë syqorë, para një populli me shumë kulturë, shumë dignitet, sepse dikur edhe durimi sosës. Zoti Aga, le të ndalemi pak në ato fillim të viteve 90, kur nisen dhe dyndjet demografike në Shqipëri, si pasoje kolapsit të sistemit komunist. Si u bën ndarje territoreve në Shkonet? A patin ndonjë kriter, apo së ndoj kaos? Si zieshin trojet? Dhe mbi që bas, mbi bas fisnore, apo mbi ndonjë bas tjetër? Aty u zunë, ato troje, për shembull, kishte ardhur një para një miku im për shembull në Knet dhe do më thoshte mu që hajde se është ka vend aty për të ndërtuar, për të jetuar. Do shkoqim atje dhe thoshte ja kjo pjesë është të bosh. Unë do të thosha tjetër, kështu shkum të marr fare fisin njerëzit, miq, shok, të afërmit, nga gjitha anët, gjitha drejtimet dhe zonë. Por mendoj se përveç ambienteve të gjelbërta, që thash me fjalë aty edhe po dojnë dikush për të ndërtuar ambiente të gjelbërta, s'ka asnjë shansi. Vetëm po të hinë prishin shtëpia, se nuk është rritur asnjë plan. Në vërtetë kemi rritur me sakrifica të vend që është shkolla sot. U uzurpuaj, u zua gjithë sipërfaqja, por mendoj që u zumë në një mënyrë me një kriter, sikur ato të ishin inxhinierë vetë. Dhe thoshe që këtu do ndërtohet, sepse këtu do jetë rruga, me fjalë, edhe për ata që s'kishte ardh, që ishte vendi bosh, do llogarisë sikur këtu do ketë ndërtim dhe këtu do jetë rrugë. Pra të ardhurit vun edhe piketat e infrastrukturës së ardhshme. Absolutisht po. Të zonave. Absolutisht. Bile, po ti shifsh gjitha shtëpijat janë në një vi, në një drejtim, hyn kudo zjarr fiksja, hyn kudo makina, hyn. Si u realizua kjo pa inxhinier, pa studime urbanistike? Si është mendimin e njëri tjetërit. Absolutisht, vetëm mendimin e njëri tjetërit. Zoti Aga, cili ishte komuniteti i parë që mbërriti në Kënetën e Durrësit? Ndër familjet e para. Mendoj si dynjë nga gjitha anët ka pas, nga gjitha. Njëkohësisht apo ndoshta erdhën mirëditorët, kuksianët, parë tropojanët, gramsjotët. Ndoshta kur kam ardhur kam gjetë pukjan. Të parët. Të parët. Pastaj fillon dindja. Po hasianët ishin ndër të parët? Jo. Jo, nuk ishin ndër të parët. Ishin pjesë e fillime, po jo ndër të parët. Jeni komuniteti me numrin më të vogël, si që thatë ju më parë, ju me origjinë nga Hasi. Por, a ndjeni në minorantës në ato mozaik të jashtëzakonshëm nga e gjithë Shqipëria? Jo, absolutisht jo. Bilës, unë mendoja, kur i ka nga ndhej që ki parasysh, duke pas parasysh zonë ku ne jemi, ne Hasi nuk kemi në i zonë kështu shumë malore, Hasi është plaj. Rafshnalt. Po, dhe duke pas parasysh që ne kemi jetu në një fis kushërish njërës gjaku dhe so shi me mendë dhe mija dhe unë, personalisht mund të kemë thanë që si do arri unë të shi të gjejë gjune për bashkë me një që se një pa ty, nga mjërdita, apo nga tropoja, apo nga stafoja, apo nga pokratici.
qoftë nga ana e familjes se si do komunikojnë familja ime me ata, po unë me familjen e tyre nga ana fanatizmit marr shemb më tepër. Por kishën e gabuar me fjalë, ne shumë shpejt u integruam me njëri tjetrin dhe sot jetojmë një harmoni të plot me gjithë. Me fjalë kemi bërë dhe miqësira me gjitha krahinat e ndryshme, jetojmë dhe punojmë po me to, ndajmë të mirën dhe të keqen me krahinorë të ndryshëm, dhe mendoj se shumë shpejt e gjetëm u integrua me njëri tjetën përket kësaj. Muharrem, ju drejtoni shoqatën i ardhurit. Antarët e shoqatës tuaj janë vetëm nga Hasja apo ka edhe të tjerë? Jo, antarët e shoqatës ime, se shoqata ime është integrimi të ardhur në zonat informale të Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Me fjalë, është përfshirë me të gjithë. Dhe kjo lindi si ide për të bërë këtë shoqatë, pasi unë kam bashkëpunu me një shoqatë shoqatë për ligur politikë, sepse unë rrjedh nga e familje për struktuar, pasi gjyshin dhe agjin dhe babin kam pasë në burg në kohët e në veri. Dhe duke punu me këte shoqatë, duke u dhënë sa ndihma familjeve që kishin nevojnë fillimet e para, ki parasysha, ja, më lini ideja që të kryej shoqatë që sa do pak të vinë ndihmë disa familjeve njerëzve në nevojë. Me fjalë atëherë do vishim në ndihmë në një pakë ushqimore, tani do vim ndihmë në një projekt që kemi realizuar, dhe projekte nga ana kulturore, artistike. Dhe mendoj që kjo është gjithë përfshirë, se me fjalë shoqata ime, përfshirë gjithë. Zoti Aga, ju vini nga një rrafsh në altë si Hasi, një territori mrekullueshëm, i ndodhur në trekëndëshin Kukës, Tropoj, Gjakov. Hasianët me kë përafrojnë më shumë nga këto skajet të trekëndëshit? Tashi, Hasi ka qenë shumë i madhë, deri në shekullin e 20, kur ishte lufta balkanike parasysh dhe... Në fillimit e shekullin 20. Në fillimit e shekullin 20. Hasi kishte një teritor shumë të madh. Dhe në vitin 1913, në Lodër, u vendos coptimi i trojve dhe kjo ira përhise edhe Hasit që të coptohi. Hasi, përveç se u coptu nga ana teritoriale, Hasi u coptu dhe nga ana shpirtërore. Mendoj se një pjesë e mirë e Hasit për 50 vite me radhë lanë motrat, lanë vëllezërit e tyre, lanë baballarët, nënat e tyre që u ndanë që ishin të martuar me krahun anë dhe krahun të thejë. Ajo ka qenë vujtja për mendimin tim, unë e kam përjetu i qik, po baba ime ka përjetu shumë, sepse ka nda motrën, hallën, dhe më thoshte baba kur përcolla hallën për herë të fundit deri në kufi dhe halla sot kishte i mollë me veti dhe më tha kafshoje të mollën, të ngelin dhamë tunë të mollë se për jetë nuk të shof tjetër. Baba dhe vdishe shkoj dhe kujton këte si dhimbje, kupto dhimbje shpirtërore, ta man dhimbje shpirtërore. Dhe vërtet ato vdishen dhe ne nuk i pa me sy, dhe as baba si pa, as gjyshi nuk i pa ma me sy. Ishte një darë shpirtërore. Pasaj Hasi e kufizohet me Kuksin që është Drini, pasaj vjen ajo Bjeshka dhe deri në Projnë e Skatinës që kufizohet me Tropojnë. Hasi ka një klim të mirë në Has. Pra nga kishpegim me Gjakovën jeni më të afërt në këtë kuptim? Jo, me Gjakovën... Pasi ndoshe ndarja që kryoj krimi i shtetit imbretërisë serbo-kroato-slovene la gjysmën e Hasit jashtë kufirit, ashtu si kurse dhe gjysmën e teritorit shqiptarë. Po, ne Hasi kufizohet, nga anë e tjetë kufizohet me Zhurin dhe me Gjakovën, me fjalë. Zhurin, Gjakovën, kufizohet Hasi i tërë.
me fjalë, por qendra e Krumës, e hasë me fjalë Kruma me qendrën e Gjakovës është më afër se sa me Kuksin apo me Metropolin. Por që ne hasë janë, në përgjithësi, misirat, shkurin dhe afrimiteti kemi pas shumë me Gjakovën, kemi pas me Metropolin shumë, me Pukën pjesërisht. Por këto doke dhe zakonet e jashtë zakonshme të zonës e Hasit, a mendoni se janë zbehur me ardhjen, me migrimin e Durrës në Ishkënet, apo ruhen, vazhdojnë ruhen? Në gjë, ruhen në një farmase, por nuk ruhen dhe ash, sepse këtu jemi bashku me shumë doke zakonet të tjerve dhe po të thush jemi në Durrës, dhe të thot që jenë Durrës, është në Durrës, ti du të integruash me Durrësin. Dhe du të kesh tjera doka dhe zakone, kupton? Mendoj që jo dhe ashë, unë për vetën time nuk mendoj që rrujnoj gjanë fanatiket vjetër, për shemu që kam për shpirt, po jo që të rruj shumë tradita, për shemu, të asaj kohë, ose të hasit. Njëri du të përstatet aty ku jeton, ku banon, dhe mendoj kështu do ishte më mirë që ne të përshtatim edhe me venalit dhe me të ardhurit që t'jemi bëhëm gjithë unik përsa i përket gjerave. Zotë Jaka, ekziston një perceptim në qytet që në Kënet mbi zotërojnë banorët e ardhur nga veriu. Ju që drejtoni një shoqatë jo qeveritare. A keni dhëna cili është raporti veriu në pjesën e Ishkënet e Durrësit? Jo, nuk mendoj se mbizotron veriu më tepër në zonë Ishkënetës. Kneta është e madhe, të shikë, kneta... Nga fësatë ishë në Vlasë, Portë Romanë, Shkozetë. Portë Romanë, Shkozetë, është pjesë e madhe. Më i madhë se ve Durrësi. Po, më i madhë se ve Durrësi. Pra të është qendrë, ati dojë është... Unë mendoj që jo. Pa mërësirës janë përqendru, për shemull, një vend mund këtë më shumë hasë janë, me vend mund këtë më shumë mërëzitorë, pa mërësisht të janë, me vend mund këtë më shumë skarparli, po unë aty ku banoj, kam skarparli, kam gramështjot, kam mërëzitorë, kam pukjan, kam nga gjitha anë, dhe mendoj që është raporti i barabartë. Po Kosovar, ka? Shqiptarë nga Gjakova, Prizreni? Po, ka. Kanë mbritur në Ishkënet e Durrësit? Po, ka. Kanë ndërtu shpje dhe janë proces legalizimi. Sa familje Kosovare? Po, mendoj që janë 3-4 familje. Që kanë bërë dhe në nështetësim, pa mërësisht nga... Ata janë gjithë shqiptarë, praktikë? Po, gjithë shqiptarë, biles, sa prej atyre janë që kanë pas dhe nga këto, që të thashtu që kanë njëllë jeshtë kufive dhe kanë jeshtë të betur dhe pjesë. Pjesë e hasë dhe cire ju bashkagjit teritorit të mbretërisë Serbo-Kroato-Slovene, kanë mbretur të një Durrës, kanë kryer integrimin. Kanë kryer integrimin dhe kanë nështetësi shqiptarë dhe kanë ndërtuat dhe jetojnë normalisht. Mund të nejësili në bisedet e tjera këtë familje kosovare që të në Ishkënet? Absolutisht, po. Do t'i një kënejësi edhe për ne pasi është vërtet një mozaik i jashtë zakonshëm. Po. Zoti Aga, në Kënet aktualisht operojnë tre shoqata jo qeveritare. Kishim dëftuar këtu më parë edhe Zoti Nikol Prenka që jeton shoqatën jetë e re. Në bas të raporteve dhe studimeve që kishe kryer shoqata e ti, një studim thonte se 85% të banorëve të Ishkënetës nuk ju shkel këmba në asfalt. Me gjithë këto janë statistika, por duhet të dija raportin që keni ju si shoqata dhe a jeni duke lobuar si shoqata në mënyrë që të përmirësoni imazhin, por edhe cilësin e jetës këti komuniteti, që tashmë përbën një mozaik. Në gjithështi. Nikola ka mirë. Por du të thëmë të që unë, asë sa jam demokrat, jam edhe socialist. Po ta marim në të aspekt. Sepse unë jam shoqëri civil në kuptimin e fjalës dhe nuk jam këtu për të lavdëru kryetarin e bashkisë edhe për të lavdëru kryeministrin. Shoqëria civile është lider e opinionit publik. Lider e opinionit publik dhe presupozon. Ato banorë që janë aty, është mundësi sa ka shoqata, ti ndihmoj, ti integroj këto banorë. Një shtëpi, ne nuk du të pushojmë së kërkuari asnjëherë.
por një shtëpi nuk mund të niset nga themeli dhe në qati dhe të mobilohet automatikisht vetëm në paraleli I madh. Kupton? Por në situata që jemi në Shqipëri, se ne jemi gjithë pjesë, Shqipëria I familja është nuk ka shumë e madhe. Për mos ditë se sa ka buxhetin qeveria, po sa ka buxhetin dhe I familja. Mendoj që nuk do t'i humbim vlerë dhe kërkuj, por do të kërkojmë deri në pikën e fundit. Në Knet janë nisë dy rrugë, me sa di po asfaltohen. Unë kërkoj sa më shpejt I bëj thirrje qoftë bashkisë, qoftë pushtetit qendror, të ndërhyjnë në atë rrugë ku folon për shkollën. Dhe me një projekt të detajuar, jo projekt sepse Knet apo thush në çdo fushatë elektorale, Knet është bërë si top ping-pongu. Vite një dikur dhe thoshte Ilir Meda marr shembull dhe thoshte i gëzofshi shtëpit, u legalizuan, më mendon. Y populli Knet se na tha Ilir Meda i gëzofshi shtëpit, ne I futëm tapit në xhep. Vjen PD-ja thotë i gëzofshi shtëpit, jeni të legalizuar, mbaroi historia. Vjen PS-ja thotë i gëzofshi shtëpit, jeni të legalizuar, mbaroi historia. Nuk është ndonjë teori e madhe. Që të legalizosh shtëpit. Këto shtëpi nuk do lëvizin më për këtu. Këto shtëpi kanë zënë rrënjë këtu dhe nuk lëvizin më për këtu. Është I popullit tërë. Mund të prishet një shtëpi, mund të prishet dy, nuk prishet një sasi e madhe shtëpiash. Nuk ka ndonjë teori e madhe ajo. Merrën dy çuna par dje, kush jeti, MUHARREM AGA. Hapën dosit, ka marru punë, regull, okej. Okay. Pse du të zvarrisin? Me legalizimin e shtëpive, që të mbarojnë procesi legalizimi I shtëpive, mendoj që ka mbaruar gjithë procesi jonë. I rrugëve e gjithë gjërave infrastrukturore që ne kemi nevojë si banorë. Ne jemi gjallë dhe vetë dhe punojmë dhe vetë. Ta thash, ne si banorë kemi ndërtuar ato shtëpia. Ta shesh detyra e qeverisë, e bashkisë, që ndërhyjnë rrugë, dhe në infrastrukturë. Së tjerë të kemi bërë vetë. Ujtin e kemi, dritat e kemi, ka ngellë vetëm infrastruktura rrugore. Dhe po të bëhat infrastruktura rrugore, si që është bërë kjo këtu, që janë punësu me qindra vetë, do kënë shanset punojnë dhe në ato rrugë, kafet, baret, flektoret, apo dyqan mish, apo që mund tjetë diçka tjetër. Pra është një mundësi punësimi I madh I banorëve nëse ushtrohet, nëse u asfaltohen rrugët. Zoti Aga, ju po flisnin për punësimin. Megjithatë, duke intervistuar përfaqësues të tjerë të Shkënetës Durrësit, ata thonin që emigracioni është burimi kryesor. Nëse emigracioni nuk do të sillte më të ardhura, Knetës do t'i priteshin burimet financiare. Sa e vërtet është ky fakt dhe a mendoni se do të vazhdojë të jetë gjithnjë emigracioni furnizuesi kryesor I ekonomisë, pasi remitancat me krizën botërore janë rënje të vazhdueshme. Jo, mendoj që emigracioni është drejtrenjës për sa I përket sjelljes të ardhurave nga jashtë, sepse unë dhe ato kanë problemet e veta, se si ka krizë ka gjithë bota dhe unë kam njerëz në emigracion dhe mendoj që atje edhe atje me zëri përballojnë jetesë së tyre me qerate, me pagesat dhe me gjitha gjërat që kanë. Unë mendoj që problem punësimi është shumë në Knet, shumë problem. Dhe duke qenë problem punësimi, pasaj kalohet dhe në ato vjedhjet apo që andodhen atje. Burime për mikrokriminalitetin. Burime për dhe jo pak herë po ndodhin. Është shumë problem për sa I përket punësimit. Megjithatë, me këtë trend që emigracioni ka zvogëluar remitancat, nëse vijon të zvoglohet, me se do të mbahet ekonomikisht rinia e Shkënetës, e cila ka një shifër të tetë lart pa punësie në krahasim me Durrësin urban. Ju si shoqat, a keni ndonjë studim, a keni ndonjë alternativë, a keni ndonjë ide për dhënë për t'ia parashtruar njerëzve të pushtetit, pse jo?
Gjo. Mund përfitoni nga kjo triezë, nga kjo studio? Ta thash, vetëm në fushat elektorale merë di qik me premtimet që do gjenë punë. Dhe punë nuk gjindë dhe ty. Mi fja nuk u ashtë siguru punë. Dhe unë shof shumë quna që po ikin për jashtë. Mi fja edhe pse ju kanë djekë pasaportët dhe prish disa herë ata përsëri tentojnë të ikin dhe ven vetën rrezik. Dhe për mu kjo është skandaloze. Lethuat natë ditë mirëqenje, po ka disa familje në knesë nuk kanë parë për të siguru asë thesin e mjëllit. Dhe për këte i bajthirje qeverisë dhe shoqatave të ndryshme që të ndërhyjnë me sa mundësi të kenë. Ka familje që edhe ka fëmijë të smur me smuje shumë të rëndë dhe nuk merr as edhe një lloj ndihme apo punësimi. Për këtë duhet bëhet një studim dhe këto familje që kanë këto problematika mendoj se duhet të vëhet edhe ndihma ekonomike nga ana bashkisë. Në fjalë duhet bëhet një studim i saktë sepse ka shumë familje, të them shumë me sinqeritet, që nuk sigurojnë as bukën dhe janë borxhe para dyqanit në person. Që edhe ata dyqane po të thosh nuk mojnë vetë me vetë. Sash gjiro kanë. Zoti Aga, po më rrim në fund të minutazhit të Meridianit 19. Cilë është apeli që ju do të bënit nga studio Adrianet, ose nëse keni diçka tjetër për të shtuar? Apeli im do të ishte që komuniteti dhe bashkëpunit sa më shumë njëri tjetër, përsa i përket infrastrukturës, të bashkëpunojnë sa ma shumë me njëri tjetën dhe për të ngrejtë zërin e tyre pranë institucionet shtetërore për halë dhe problemet e tyre që kanë. Apeli im dhe të ishe që pushetartë të këthejnë kokën nga kjo zonë, nga këto banorë të respektuar dhe të nderuar të cilët po ndërtojnë jetën e tyre me sakrificë, dhe nëse pushteti lokal dhe pushteti qendror do kenë sa do pak interes për këta banor, mendoj se do gjenë vetë në tyre. Zoti Aga, unë të falenderoj sinqerisht për mendimet e vyera që ju dhatë në këtë studio. Falenderoj dhe nga ana juaj. Të nderuar teleshikues, ishte ky fundi i Meridianit 19 për ditën e sotme. Do të ritakohemi përsëri të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.